Ne sot përfaqësohemi nga dikush që për interesa personale, krejtësisht personale, për shpëtuar lëkurën e vet është i gatshëm ta spastroj nga krimet e bëra nga përgjegjësia për krimet e bëra secilin politikan në Serbi. Pra, jemi duke u përfaqësuar nga dikush që dhunshëm po bën kompromise në emër të Kosovës, por pa u mandatuar nga Kosova. Kosovës definitivisht nuk i duhen njerëz që mbi tavolinë negociojnë fatin e Kosovës, ndërkaq nën tavolinë fatin e tyre politik. Pra, po flasim për zhvlefcim të pavarësisë, zhvlefcim të kushtetutës dhe zhvlefcim të mendimit të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë.